Horoskopi mujor për 12 qenjat zodiakale muaj qërëshor 2024 ekskluzivisht në Publi Alp. Për të mosumbur zhvillimet astrologjike të horoskopit ditor, javor apo mujor dhe zhvillimet të tjera, abononi në kanalin tonë në Youtube në Publi Alp duke për subscribe. Horoskopi mujor për shenjën e parë zodiakale. Dashi Qërëshori i dashi do tjetë shumë pozitiv, sepse sa po ka njësur periuda mëj mirë financiare, periud investimesh dhe një periud ku ka shumë gjasa që tjetë në qift. Rukëtimi i tyre do tjetë në qift, por në si ka partneriteti, sepse fitimet financiare mund të viga një partner suportiv. Në antë të tjera dhe investimet financiare do tjetë në rrugën e duhur, kështu që dashi i ka hyrë një viti shumë të mirë financiar dhe kjo do tjetë shumë i theksuar në muajnë qërëshore. Demi sa ka njësur zyrë të viti i demit. Kështu që efektet janë të djera për para datës 16 maj, por kulmi ka qenë në këtë datë. Pasta i gjithë shërëshori vjo me njësë matëreja dhe gjithë shka që mund të njësë nga e para për shenjën zodiakale të demit. Kemi ngritje në detyrë për demit dhe kemi një mundësi shumë të mirë punë në botën e tyre profesionale. Një mundësi shkollimi në botën arsimore, pra të shfar dolloj gjëje që është ere, është me fatë për shenjën të të demit. Sepse do të ndikoj në 12 vitet e arqma qoftë me njëjë të reja, qoftë dhe me shoqëri të reja. Si do të jetë muaji i qershor për binjakët? Është pikërisht momenti i lodhjes, reflektimit, karikimit, pranë atë zonën e rehatisë të tyre. Viti tjetër do tjetë viti i tyre dhe do tjetë në pikën e fundit ku duhet me dohet pa tjetër që të pastrohen nga dhoma, gjërat e vjetra në sirtare dhe për njerëzit. Pastroni, thjesht bëni disa rituale që duhen, karikoni dhe bëni ditë pushimi. Do tjetë një periud viti që ndoshta ju duket pa lidhje, por në fund të fundit do të merë një kohë për vetën. Do tjetë një periud shumë e rëndësishme për çfarë do lloj kapitulli që ka mbetur pezull që do të mbyllet me sqarime procesi gjyqësor gjithashtu. Edhe nuk është një periudhë që duhet merrni rreziqe për të evituar procedurat penale. Karriera e Binjakëve do të jetë me shpërblime, ndërsa dashuria ka gjasa që të përfundojë në disa raste në divorca. Si do të jetë horoskopi mujor për Gafordën? Karjera dhe financa do t'jenë shumë të mira, do t'ketë një gritje të lartë financiare, aventura të reja, që ofë dhe në formën e karjerës, por gjithashtu dhe në formën e lidhje suaj. Do të përbëvojnë shumë gjëra dhe do të marrë një rjedhën komplet të veçant për gaforën, ku do të jenë në rethana dhe dhe një komunitet tjetër. është shumë e rëndësishëm komunikimi në qift dhe pritëshmëri që keni kë njëri tjetëri. Dhe gjithashtu, komunikimi ku kjo mardhënje ka për të jetësur akoma dhe më shumë për para. Luani Për ju të dashur luani, parashikohet se do tjetë një moment vendime shumë të rëndësishme lidhur me karierën, lidhur dhe me martesat për këtë shenjë zodiakale. Pra, nëse ka ishen për i vite është një lidhje, do të investoj në të, dhe nëse ka ishen në vëndet të ndryshme tashmë, do të zërë një pozicionim shumë të mirë pune dhe do të ketë një ngritit të të tyres ose statusit të tyres social. Êshtë një periud shumë e mirë për të bërë prinder, si do mos i që i një i zë zotja kalle të luani. Duhet të bëni më shumë kujdes me figurat autoritare që kanë të bëjnë një lidit të veçant me figurën naturore që të të thotë se do të keni një probleme babajnë dhe mu të zidhni pikërisht të këto moment, ose një figurë autoritare profesionale. Pa u burkovi, me shenjë tjetër zodiakale që është Virgjëresha. Para shikimi i muaj që ashor për virgjereshen, thuet se ka patur një eksplorim të fort spiritual e shpirtëror, një eksplorim financiar e ekonomik, e që duhet e jetë dhe duhet bërë për të menagjuar financat. Tani po arin një periut të zhvillimit të stabilizimit financiar ku do të ketë mundësi të reja për udhëtime që mund të ketë gjatë kësaj kohe. Gjatë verës do mund të shojnë cepat të ndryshëm, virgjereshat sepse në fakt mund të bëjnë një udhëtim, një udhëtim që mund të bëjnë për shef, një udhëtim që mund të bëjnë të shifë me partnerin e tyre potencial ose dhe partnerin e tyre aktual dhe gjithashtu mund të jetë të prirur të kryojnë dashuri në distancë. Sepse kjo periudh, i bën virgjereshat eksplorojnë kulturat të ndryshme, jashme groundit që ata mund të kenë në jetën e përdiqme. Si do të jetë muaj qërshor për peshorën? Peshoria do të hyjë në një periud pak të erë dhe as pak të mirë. Do shta mund nuk mund tjetë si njësje shumë optimiste, por ajo do tjetë një periud shumë e papritur në rivje me faktorët psikologik që ndikojnë në ambienti ku ata jetojnë, në banes, në shtëpi, në pun, apo kudo. Peshoria do të përbalet me thika të brëndshme, me thyrje të tabuve, me thika financiarit të cilat do të ndikojnë në stabilitetin ekonomik dhe me probleme me partnerin. Një kohësisht, do të ke zhvillim të madh me seksualitetit, do të bej një zhvillim shumë të madh me gjërat private, intime, dhe do të fitojnë te për fushje. Nëse keme parë shumë rrete sociale dhe jemi shpërdarë, ta një peshore do të je në një restorant të lirë me partnerin dhe nuk i intereson që farë ndodh rreth botës. Por që farë ndodh me shenjën zodiakale të akrepit i gjatë muajt qërëshorë të vitin 2024. Në publi Alp, thuet nga astrologët, se është parashikuar që akrepi do të përbalet me situatat të pas qaruar a mirë nga ana tjetër, ku ky pozicionim do t'i shërbej për të gjetur partnerin e tyre romantik, potencial dosha shtë dhe një partner shumë të fort biznesi, por kryesisht bëhet fjalë për partnerin e tyre të jetës. Do t'i jetë një vere cila ka të bëjë vetëm me persona që i përkasi familjës të tyre dhe shpirë të ravebinyan. edhe binjak. do t'i kenë armish, do t'i jetë një support i madhë familjarë, dhe midis disë Do të kemi martesa për akrepët që janë në një lidhje relativisht të gjatë, pra ta që janë në një lidhje super toksike, mund të egzistoj mundësia në darjes apo dhe divorcit një gjorë. Si parashikohet që të jetë, parashikimi shikimi astrologik për shqenjë zodiakale të shigjetarve për gjatë muajt qërëshorë. Shqiptar do të kenë çështje të shëndetësore për të zgjidhur, çështje shumë të lehta dhe jo të rënda. Janë akumuluar nga dikur dhe tani po i bëjnë këto vizita të cilat duhet t'i realizonin. Kryesorja do të jetë një ndryshim në botën e tyre profesionale, pra një ndryshim pune, një kontratë pune, punë më të favorshme që shpërblen dhe paguhet akoma dhe më shumë. Kjo do të jetë shumë e rëndësishme. Është një periudhë për të patur pjesëtar të rinë në familje ose kafshë shtëpiake. Edhe pse jo, mund të marrë një apartament ose banes tjetër, mund të kalën me qera, do të kejnë një konfort shumë të matë për të shiuar jetën shtëpijake, familjare, profesionale, por mbi të gjitha dhe rutinën e tyre. Kjo do të jetë një struktur shumë interesante për shenjën zodiakale të shigjetarve. Pa u do të bëjmë për ashikimin e muaj qërëshor për shenjën e brikësjapit. Do tjetë më në fund me shumë fat nga ana romantike përveç se faktit që është shumë i angazhuar profesionalisht. Me shumë mundësi në botën profesionale me punën dhe karrierën do të merret, por jeta në çift do të jetë me një zor i vogël romanticiteti. Shumë më mirë që do të jetë romantike dhe shumë më mirë nga ana e udhëtimeve që do të bëni. Do të jetë gjithashtu shumë i përzemërt për promovimin e artë, muzik, rrjete sociale dhe për mediat. Kjo do të thotë që ju nuk kishni dorë kur nga puna dhe në këto momente shumë të rëndësishme të jetës tuaj, por të është momenti që të keni supportin dhe për sponsorizim. është momenti që të esni mbare. Ujori Parashikimi për muajin qershor për sinin e Ujorit. Ujori do të jetë pak i përmbledhur, do të futet në një strukturë familjare dhe do të merret me çështje familjare të vjetra ose çështjet e trashëgimisë ose pronat. Mund të marrë një balensë të re private ose apartament, por mundësia për të marrë një shtëpi private për ta do të ishte ëndra e tyre. Do të kenë një periudhë shumë të mirë për të filluar jetën me hati dhe do të zyrtarizojnë lidhjen me një fejes ose martesë. Do të jetë gjithashtu një punë shumë e mirë stabil dhe ka gjasa që jetë të jetë në pushtet të tërore. Do të jetë pak kundër natyrës ujori, sepse në këtë aspekt do të jetë të vështirë emocionalisht dhe e përbyllim rjetin koordinativ i me parashikimin zodiakal për horoskopin mujor të muaj qërëshor me të 12 zodiakale peshit. Edhe peshit do t'i vendosja në on top për periudhën e qërëshorit. Do të ju në periudhën e tyre më të mirë, mu të kene vendet të reja dhe të ftuarit kryesor mu t'jen në botën e tyre profesionale. Do t'jen në periudhën më të mirë të komunikimit. Do t'ken një zhvillim të bujshëm, të rejtëve sociale, ndikimit që mu t'ken dhe se mu t'jen të famshëm apo dhe viral me influencë të madhe në publik. Do të kejnë rikëthim me ish partnerin e tyre. Për post për gjigjes që do t'japin, ë për njojët e reja dhe gjithashtu për lidhje që vi kërësisht nga rritës sociale apo dhe nga shushëria, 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 apo dhe nga shushëria.